Përshëndetje. Sot do të trajtojmë temën format e pashtjelluara foljore dhe pjesorja e foljes. Ju rikujtoj se jemi në kapitullin për foljen dhe do të kemi një përsëritje të njohurive që ju i keni marrë gjatë shkollës nëntëvjeçare, po sigurisht edhe gjatë klasës së 10 që ju po zhvilloni mësim. Pra, deri tani ne kemi folur për foljen, për foljet e parregullta të gjuhës shqipe, si e krijojnë ato, si e formojnë ato formën veprore dhe jo veprore, për mënyrën dëftore dhe habitore, dhe sot do të flasim për format e pashtjelluara foljore si dhe pjesoren e foljes. Le të lexojmë fillimisht tekstin e më poshtëm. Është për t'u habitur, po mbush 10 faqe dhe ende nuk e kam thënë të vërtetën. Të paktën të tërë të vërtetën. Te kisha duke shkruar në datën e ditarit asgjë e re, ndërgjigjen e kisha të pastër. Në fakt, një ndodhi e vogël, e cila nuk është e turpshme dhe as e jashtëzakonshme, refuzonte të dilte. Asgjë e re. Mahnitem si mund të gënjej njeriu, duke hedhur më njanë arsyen. Pa dyshim, asgjë e re s'ka ndodhur. Nëse duam të themi kështu, sot në mëngjes në orën 8:15 minuta, teksa isha duke dalë nga hoteli Prentania për të kthyer në bibliotek, dëshirova, por pa ja dalë mban, të ngrija një copë letër që zhgërryhej në tokë. Duke ndenjur i menduar, fillova të qesh me vete. Për mua, shoku Zylo është fenomenal. Si do të më shkoj puna me të vallë? Fragmenti është i shkëputur nga romani, shkëlqimi dhe ironia e shokut Zylo, dhe si që shikoni, unë me ngjyrë të kuqe kam vendosur disa fjalë të cilat në gjuhën shqipe kategorizohen si forma të pashtjella foljore. Vëmre kemi për t'u habitur, duke shkruar, duke hedhur, duke dal, pa dal, duke ndenjur. Por, sigurisht, vini re, kam vendosur me shkronjë të kuqe edhe kam thënë, e cila në fakt është kohë e përbërë e mënyrës dëftore, e cila formohet nga folja ndim se kam, plus pjesoren e foljes thënë pra të fjalës the. Le të shikojmë çfarë do të quajmë pjesore, çfarë do të quajmë format pashtjella foljore dhe si kategorizohen ato në gjuhën shqipe, cili është funksioni i tyre dhe çfarë vlere marrin ato në fjali. Atëherë, kujtojmë së bashku. Format gramatikore të foljes ndahet në format të shtjelluara dhe format të pashtjelluara. Kë do të quajmë format shtjelluara? Atëherë, në grupin e parë hyn foljet në format e shtjelluara, pra kujdes, në mënyra dëftore, habitore, lidhore, kushtore, dëshirore, urdhërore, në të cilat folja zgjedhohet. Pra, ndryshon sipas vetës, sipas numrit, sipas mënyrës, sipas kohës. Për shembull, kemi punoj, punova, punuakam, të punoj, punofsha, do të punoja dhe puno. Është folja punoj, e cila është vendosur në të gjashtë mënyrat e foljes pra në gjuhën shqipe. Po format e pashtjelluara, cilat do të jenë ato? Atëherë, në grupin e dytë, pra tek format e pashtjelluara, do të kemi pjesoren, përcjelloren, paskajoren, forma e pashtjelluar mohore dhe forma e tipit me të ardhur. Në fakt, këto janë format të cilat nuk ndryshojnë, pra ato nuk kanë as zgjedhim, nuk kanë as vet, as numër, as mënyrë. Sigurisht ato shprehin një kuptim të caktuar, por ato janë format të cilat nuk mund të shtjellohen dhe për këtë arsye kanë marrë edhe termin forma të pashtjelluara të foljes. Atëherë, çfarë janë format e pashtjelluara? Ato janë forma të ngurosura. Pra, kur themi të ngurosura, do të thotë që ato nuk e ndryshojnë formën e tyre. Ndërtohen prej pjesores, mund të ndërtohen prej emrit, mund të ndërtohen prej përemrit. Por, çfarë janë format e pashtjelluara? Format e pashtjelluara kategorizohen si format të ngurosura. Pra, ato nuk mundet të zgjedhohen, nuk mund të kenë mënyrë, kohë, vetë, kështu me radhë. Nga çfarë mund formohen ato? Mund formohen prej pjesores,
prej emrit apo prej përemrit. Cilat janë format e pashtjelluara të gjuhës shqipe? Kemi pjesoren, përcjelloren, mohoren, paskajoren dhe format e pashtjelluara me të larë, të cilat në gjuhën shqipe quhen edhe forma e pashtjelluar e njëkohësisë, që do të thotë që në të njëjtën kohë duket se zhvillohen të dy veprimet njëkohësisht. Atëherë, shohim fillimisht pjesoren. Pjesorja në gjuhën shqipe nuk ka kategoritë gramatikore të mënyrës, të numrit apo të vetës. Ajo mund të formohet nga një temë që mund të përkojë me të kryerën e thjeshtë, pra me temën e kohës së kryer të thjeshtë, siç janë të gjitha foljet e zgjedhimit të parë. Për shembull, laj, lava, larë. Foljet e zgjedhimit të dytë me përjashtim të foljeve që pësojnë ndërrimin e, je, o në të kryerën e thjeshtë. Për shembull, hapa, hap, më falni, hapa, hapur. Foljet e zgjedhimit të tretë, di, dita, ditur. Foljet e parregullta, jam, qeshë, qen. Po, sigurisht që mund të formohet edhe nga një temë foljore që përkon me të tashmen, siç janë foljet që pësojnë ndërrimin e, je, o në të kryerën e thjeshtë. Për shembull, heq, hoqa, hequr. Disa folje të zgjedhimit të tretë, v, vura, vënë. Dhe së treti, nga një temë foljore e ndryshme nga e tashmja dhe e kryera e thjeshtë, siç është bie, rash, rën. Pjesorja formohet edhe me anë të prapashtesave rr, për shembull, larë, vrarë, pirë, parë, bërë, hyrë. Ur, hapur, ditur, pasur, dashur, ndenjur. Ë, sjellë, marrë, prurë, mbjellë, dalë, prirë. Dhe në, vënë, zënë, qënë dhe rënë. Kjo është përsa i përket pjesorës, le të shikojmë edhe format e tjera të pashtjelluara të gjuhës shqipe. Forma e pashtjelluar e përcjellores. Folja në formën e pashtjelluar përcjellore shpreh një veprim i cili shoqëron veprimin e foljes drejtuese. Kryet zakonisht në të njëjtën kohë. Në këtë mënyrë, sipas kontekstit mund të ketë kuptimin e të tashmes, për shembull, po vjen duke vrapuar, e së shkuarës ju afrua duke buzëqeshur, të së ardhmes do të bisedojmë duke udhëtuar. Përcjelloria përdoret edhe në forma analitike të ndërtuara me anë të foljes ndihmëse jam, në kohën e tashme dhe në kohën e pakryer. Për shembull, jam duke ardhur, isha duke ardhur. Përcjelloria formohet duke i paravendosur pjesore së foljes pjesësën duke. Duke punuar, duke pasur, duke qenë, duke marrë, e të tjerë. Forma e pashtjelluar mohore. Folja në formën e pashtjelluar mohore shpreh moskryerjen e një veprimi, kryesisht në të shkuarën ose në të ardhmen. Në këtë mënyrë, sipas kontekstit, mund të ketë kuptimin e së tashmes, për shembull, po rri pa folur. E së shkuarës po rrinte pa folur, e së ardhmes do të rri pa folur. Forma e pashtjelluar mohore formohet nga pjesorja dhe pjesëza pa përpara, pa punuar, pa pasur, pa qen, pa marr, e të tjerë. Forma e pashtjelluar paskajore. Kjo form ka një përdorim të gjerë. Ajo shërben për t'u referuar një veprimi si proces pa pasur një vetë të caktuar. Kjo form formohet mbi bazën e pjesorës me anë të pjesëzave për të. Për të punuar, për të dëgjuar, për të folur, për të pasur e të tjerë. Paskajorja përdoret si në formën veprore, ashtu edhe në formën jo veprore. Për shembull, për të punuar, për t'u punuar, për të marrë, për t'u marrë e të tjerë. Forma e pashtjelluar e tipit me të ardhur. Në fakt, kjo form, pra e vendos foljen ose folja përdoret në këtë form, duke emërtuar një veprim që është kryer ose pritet të kryhet me njëherë para veprimit të shprehur nga folja drejtuese. Pra, kjo form ka një veprim kohor të kushtëzuar që është kryer në të shkuarën ose që pritet të kryhet në të ardhmen. Për shembull, me të afruar filloi të fliste. Me t'u afruar, do të filloj
të flas. Pra, shikoni parimi mund të jetë edhe një kohësisht ose të shpreh edhe një veprim në të ardhmen. Do t'ju sugjeroja që vetë ju të bënit një kërkim në tekste të ndryshme, qoftë në librat që ju keni lexuar ose në ato që mësuesja juaj ju referon, duke gjetur forma të pashtjella foljore të gjitha këto që studiuam së bashku. Ju faleminderit.